Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, duhet të filloni të merrni disa vendime që duhet të pranohen dhe nga partneri. Sot është një ditë që do ju tregoj se jeni lider në fushën tuaj. Beqarët do të jenë me fat sot pasi të ndihmuar dhe nga Merkuri do arrinë që të bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Në planin financiar, situatën do e keni nën kontroll. Demi, jeni të prekupuar shumë me çështjet e punës dhe nuk po i kushtoni rëndësi vlerave afektive në jetën tuaj. Bëni mirë të organizoni më mirë kohën, beqarët edhe pse do keni një ditë të mbushur me takime, nuk do të arrinë që të ndryshojnë do statusin. Në planin financiar nuk duhet të rrezikoni shumë, bëjeni shpenzimet me maturi. Binjakët, edhe pse mënyra juaj e komunikimit nuk do të pëlqejë sot nga njeriu juaj i zemrës, vazhdoni të jeni të korrekt dhe të sinqert me ato që thoni. Beqarët do realizojnë takime mjaft emocionuese gjatë kësaj dite, prandaj bëjnë mirë që t'i shfrytëzojnë. Në planin financiar, bëni kujdes me shpenzimet, në të kundërt mund të vuani pasojat. Gaforia. Të jepni ultimatumin sot mund të mos jetë zgjedhja më e mirë për të vendosur autoritetin tuaj në marrëdhënien tuaj në çift. Kujdes me ato që do të thoni, për beqarët do të jetë një ditë me fat kjo e sotmja, yje do ndikojnë pozitivisht tek ata. Edhe në planin financiar nuk parashikohen probleme, madje të ardhurat do të jenë në gjendje mjaft të mirë. Luani. Në të ardhmen, partnerit do t'ju fajsoj për një vendim që nuk e morët në kohën e dur. Jeni të sinqert në argumentin tuaj dhe mbani larg acarimin. Beqarët pas shumë përpjekjesh do arrinë t'ja dalin të bëjnë për vete personin që pëlqejnë dhe jeta do ju ndryshojë. Në planin financiar duhet të mendojeni mirë para se të shpenzoni. Virgjëresha. Nuk është e nevojshme që partnerit ju tregojë rrugën sot, jeni në gjendje të vendosni vetë dhe duke qenë nën presion. Beqarët edhe pse do mundohen dhe do të bëjnë të pamundurën për të mos qëndruar vetëm, nuk do arrin të ndryshojnë dot statusin. Financat do të vinë duke u përmirësuar dal nga dal. Peshorja, të jeni krenar sot do të sjell pasoja në pozicionimin tuaj të punës dhe në lidhje me partnerin. Mbase duhet të pranoni që edhe ju gaboni, beqarët do të rriqen nga disa persona, por nuk duhet i besojnë të gjithve, sepse dhe mund të lëndohen. Në planin financiar, këshillohet të shpenzoni sa më pak për të mbajtur situatën në kontroll. Akrepi, mos mendoni sot se si ta akmerini ndaj një rivali tuaj, lëreni çdo gjë në dorë, kohës dhe përkushtojeni njeriut që keni në krah. Beqarët do realizojnë takime pafund gjatë kësaj dite, por nuk do të jenë ende të bindur për hapat që duhet të hedhin. Financat nuk paraqisin asnjë lloj problemi, mund të kryeni edhe shpenzime. Shigjetari, sot ju të dashuruari do të vendoseni përballë situatave të ndryshme që duhet i jepni zgjidhje të shpejtë. Do tregojeni mjaft fleksibël. Beqarët do kalojnë ditën e sotme në shoqëri të miqve të tyre dhe nuk do të kenë as pak mendjen dhe dashuria. Në planin financiar, kujdes me shpenzimet, yje do ju nxisi negativisht sot. Pritjapi. Po vini në vështirësi, kudo që ju qëndron pranë dhe do vini një moment që durimi do të soset. Kujdes me sjelljet sot ju që jeni në një marrëdhënie dashurie. Beqarët do tregohen mjaftëshës ditën e sotme dhe do arrin të bëjnë për vete shumë persona. Në planin financiar parashikohen probleme të një pasnjëshme. Ujori, provoni të ngjisni një nga një shkallët e suksesit. Mos tentoni të keni të gjithë tortën sot dhe një pjesë do t'ju shijojë po njësoj. Beqarët do njihen me personat e gabuar sot, të cilëve do ju besojnë verbërisht dhe ka mundësi që të vuajnë pasojat më pas. Në planin financiar do të jeni të matur në shpenzime dhe situata do vi duke u përmirësuar. Peshi, në të shkuarën tuaj keni realizuar atë që keni dashur. Filloni të keni të njëjtin shpirt iniciative dhe sot partneri do të jetë gjithmonë aty për t'ju mbështetur. Beqarët nuk do të kenë mendje fare të dashuria dhe pavarësisht takimeve të shumta që do realizojnë sot, nuk do hedhin hapa për më shumë. Financat do i menaxhoni me kujdes dhe do të mbani situatën në kontroll. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.